Lufta mes presidencës dhe qeverisë vetëm sa thellohet më tej. Presidenti Bujar Nishani ka përcjell ambasadorëve të NATO-s në vendin tonë të gjitha rezervat e tij për tre projekt ligje që sipas tij cënojnë kompetencat e kreut të shtetit. Shqetësimet sipas njoftimit të presidencës kanë të bëjnë me transparencën e procesit, mungesën e konsultimeve paraprake me aktor dhe faktor të përfshirë, koherencën kushtetuese dhe me ligjet në fuqi, respektimin e parimit të kontrollit të debalancës së pushteteve dhe ruajtjen nga politizimi për vendimarrje strategjike që kanë të bëjnë me tre projekt ligje të përgatitura kohët e fundit. Bëhet fjalë për projekt ligjin për pushtetet dhe autoritetet e drejtimit dhe komandimin strategjik të forcave të armatosura, projekt ligji për gradat dhe karrierën ushtarake, si dhe projekt ligji për Agjencinë e Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes. Për presidentin Nishani, procesi ka mangësi kritike dhe nga ana ligjore, të cilat institucioni që ai drejton ja ka përcjell edhe kuvendit të Shqipërisë. Por ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli konsideron të pabaza komentet e presidentit për këto tre projekt ligje. Në njoftimin për media theksohet se ministria e Mbrojtjes është konsultuar me çdo aktor dhe faktor relevant në lidhje me çështjet e trajtuara në projekt ligjet e saj përfshirë dhe presidentin. Për ministren e Mbrojtjes, tre projekt ligjet jo vetëm që nuk kanë mangësi ligjore, por janë në fakt një shprehje koherente ligjore e kushtetutës dhe standardeve organizative të një vendi të NATO-s, ku në asnjë prej republikave parlamentare të Aleancës Atlantikut Veriut, presidenti nuk ka përveç përgjegjësive që i jep kushtetuta edhe përgjegjësi të mbetura si atavizma të regjimit komunist. Duke konsideruar një lexim të gabuar të trenismave nga ana e kreut të shtetit, Kodheli shpreh të gatshme të dëgjojë presidentin për çdo rezervë të tij, por shpreh keqardhje që këto shqetësime të pabaza janë referuar ambasadorëve të vendeve të NATO-s.